Përshëndetje nxënës të dashur. Po takohemi përsëri me mua mësuesin Albes. Edhe sot do të vazhdojmë me lëndën Shoqëria dhe Mjedisi, klasa e 4. Për sot kemi një njësi të re. Titullohet Puna Vullnetare. Se çfarë është puna vullnetare dhe si mund të jemi në pjesë e punëve vullnetare, do të mësojmë bashkë në vazhdim. Fillimisht, do t'u japim përgjigje dy pyetjeve që po i sheni edhe ju në ekran. Çfarë është puna? Çfarë do të thotë të bësh një punë vullnetare? Pa mendohuni pak edhe ju. Çfarë është puna? Si e kuptoni ju punën? A menduat pak? E shohim edhe bashkë. Puna është një veprim që ne e bëjmë për të realizuar një qëllim të caktuar. Siç po e sheni edhe në ekran, secili nga këta njerëz e bën një punë, e kryen pra një veprim dhe e ka një qëllim të caktuar që synon për ta realizuar. Të bësh një punë vullnetare do të thotë që ti ke vendosur të japësh kontributin tënd në realizimin e një qëllimi, pa qenë i detyruar apo i obliguar nga askush. Pra, të jesh vullnetar, do të thotë që ti e ndihmon komunitetin pa asnjë përfitim. Ofron ndihmën tënde vetëm për arsye se ke dëshirë të kontribosh në të mirë të komunitetit. Pra, e përsërisim edhe njëherë bashkë. Të bësh një punë vullnetare do të thotë që ti ke vendosur të japësh kontributin tënd në realizimin e një qëllimi, pa qenë i detyruar apo i obliguar nga askush. Të jesh vullnetar do të thotë që ti e ndihmon komunitetin pa asnjë përfitim. Pra, ofron ndihmën tënde vetëm për arsye se ke dëshirë të kontribosh në të mirë të komunitetit. Besoj që e kuptua tani se çfarë është puna vullnetare dhe çfarë do të thotë të jesh vullnetar. Për shembull, nëse në komunitetin e klasës është një shok ose një shoqe që ka mbetur mbrapa me mësime dhe ti i ofron ndihmë duke e ftuar në shtëpinë tënde për të mësuar së bashku, atëherë ti në këtë rast po e kryen një punë vullnetare. Pra, puna vullnetare konsiderohet për kushtim i kohës sonë dhe për kushtim i energjisë sonë për të ndihmuar në realizimin e një detyre, aktiviteti apo angazhimi tjetër në të mirë të shoqërisë dhe komunitetit tonë. Punë vullnetare bën edhe kur e ndihmon një të moshuar për ta kaluar rrugën, ose për t'i bartur qeset e rënda që ka në duar. Kur i ndihmon nënës për ta rregulluar dhomën, kur i viziton gjyshërit apo të afërmit e tjerë. Në të gjitha këto raste, ti vetëm se po kryen punë vullnetare, sepse po e kryen me vetë dëshirë, pa të obliguar apo detyruar askush. Pra, çdo veprim që ne e kryejmë me vetë dëshirë, pa na obliguar askush, është punë vullnetare. Punë vullnetare bëjmë edhe kur kujdesemi për mjedisin, duke i mbledhur mbeturinat që ndodhen në kopsht ose në rrugë. Punë vullnetare kryejmë edhe kur e ndihmojmë shkollën tonë për të realizuar një aktivitet vetëdijësues. Për të bërë një punë vullnetare, nuk ka rëndësi as mosha, as gjinia, e as aftësit apo ndonjë arsye tjetër. Se cili prej nesh mund të bëj punë vullnetare për mes të cilës e ndihmon shtëpin, lagjen e komunitetin më të gjerë. Për të bërë punë vullnetare, nuk do të thotë të kemi pa tjetër një orar të caktuar, por punë vullnetare mund të bëjmë edhe në kohë të lirë.
Cilat janë efektet pozitive të punës vullnetare? Mendohu një pak edhe ju. Mësuam se çfarë është puna vullnetare, ose si mund të kryejmë punë vullnetare. Por çfarë efekte pozitive kemi si përfitim në rast se ne bëjmë punë vullnetare? Puna vullnetare ndikon pozitivisht te ne sepse na bën të ndjehemi mirë dhe të lumtur me veten kur e ndihmojmë tjetrin. Mësojmë të jemi më të përgjegjshëm dhe më të kujdesshëm ndaj të tjerëve. Krijojmë komunikim më të mirë me shoqërinë dhe njohim sa më shumë njerëz. Na ndihmon të krijojmë vetbesim, t'i besojmë vetes se mund t'ja dalim për gjithçka. Marrim më shumë njohuri, aftësi apo shkatësi për jetë duke bashkëpunuar me të tjerët. Na ndihmon që ta largojmë stresin e shumë gjëra të tjera. Kur bëjmë gjëra të mira për familjen, lagjen e komunitetin e gjerë, ne bëhemi ndryshimi i mirë që kërkojmë në shoqëri. Prandaj, puna vullnetare është pozitiviteti që neve na mungon. Faleminderit që qëndruat edhe sot bashkë me mua, ndërsa unë po ju këshilloj që të bëni sa më shumë punë vullnetare në të mirë të shoqërisë dhe komunitetit. Deri në orën ardhshme, miru pafshim!